Naim, pastaj Haris. Jo, jo, vetëm se Naim s'ka folur fare ta dëgjoj. Lutem. Në vetëm do të sqaroja diçka, pa dyshim që opozita shqiptare fatkeqësisht gjendet sot në kuotat më të ulta të përkrahjes së qytetarëve shqiptar dhe kjo pa dyshim nuk është për fajin e qytetarëve shqiptar, për fajin e atyreve që drejtojnë opozitën sot, por unë do të bëja dy pyetje, faktikisht dy sqarime zotit Xhafa, pse kryeministri i Shqipërisë nuk përmendi dy fenomene mjaft të rëndësishme, pse ai ishte publik zoti Rama të shpjegoj të arsyet se pse në vitin 2022 jo më pak se 14.500 qytetarë shqiptar u detyruan të marrin gomonet jo për turizëm, por për familjen e tyre, për të ardhmen e tyre nga mungesa e shpresës. Dhe e dyta, ai që nuk sqaroi kryeministri Rama dje ishte çfarë po bën ai? Kush është fajtor për shpopullimin e Shqipërisë, për largimin masiv të qytetarëve, ku popullata shqiptare po plaket masivisht, të kalosh rrugët të lëndë vetëm për zyrës time të kalosh, e gjen gjithë shqip, i 500 shqiptar kalojnë vetëm nga rruga ime, nga mëngjesi deri në darkë. A ndihet përgjegjës majoranca socialiste? A ndihet përgjegjës kryeministri Rama për këtë boshatisje totale dhe për këtë numër të jashtëzakonshëm qytetarëve shqiptar që u detyruan nga sytë kamet të marrin udhëtimin më të rrezikshëm me gomone? Atë duhet të marrë përgjegjës gjatë mëra përgjigje nga zoti Rama, por me që jeni ju përfaqësuesi i qeverisë, ka jume personalisht. Unë nuk jam përfaqësuesi i qeverisë, se duhet isha ministër të isha përfaqësuesi i qeverisë, jam përfaqësuesi i majorancës. Më lejoni t'ja u jap përgjigjen. Shqiptarët nuk janë nisur nga Durrësi apo nga Vlora me gomone për të vajtur në Angli. Janë nisur nga brigjet e Francës dhe nuk besoj që ka pasur aq shumë probleme në brigjet e Francës sa kanë ikur nga sytë këmbët. Dhe a do e sjellim këtë o zotri? Të lutem. Edhe un kam ikur në Amerikë dhe jam kthyer pa sy, pa këmbë, po me gjitha bashkë, kështu që zotit, po nuk kam ikur për t'ju arratisur diçkaje. Dhe nuk ka mundësi që ju mos mani mend se si ka qenë Shqipëria në kohën kur ju jeni larguar nga Shqipëria. Dhe të thoni që sot po boshatiset dhe po ikin nga sytë këmbët, kur un besoj si një njeri i cili është kthyer në Shqipëri në dhjetor të vitit 2004, dhe nuk besoj që ka ndonjë krahasim Shqipërisë sot me Shqipërinë atëherë. Shqiptarët po largohen nga Shqipëria dhe shqiptarët largohen nga Shqipëria jo për të vajtur një vend që është pak më mirë se Shqipëria. Nuk emigrojnë shqiptarët për të vajtur në Sloveni. Nuk emigrojnë për të vajtur në Serbi, se flasim për politika zhvillimi shtetëror. Emigrojnë për të vajtur në vende që kanë qindra vite që ndërtojnë, jo vetëm tregojnë me gisht njëri tjetrin dhe ofendojnë. Dhe unë them që kjo nuk është vetëm sfida e Shqipërisë apo e qeverisë shqiptare. Se e njëjta gjë ndodh në Maqedoni, e njëjta ndodh në Kosovë, e njëjta ndodh në Bullgari, Rumani dhe Poloni që janë vendet bashkimit evropian. E njëjta ndodh edhe në Estoni, Letoni dhe Lituani, po të shikoni. Ndryshe nga Shqipëria, ne kemi nevojë, ndryshe nga Shqipëria, ata nuk kanë ju tani që flisni për ta. Por edhe ne po e shohim si problem që duhet të adresojmë. Dhe gjëja e parë që po bëjmë, apo e dyta, se e para sigurisht është përpiqemi të bëjmë më të mirën këtu brenda, është edhe të shtrim dorën diasporës dhe të themi e jani dhe jepni një kontribut akoma dhe pak më të madh në Shqipëri, në të gjitha fushat që kanë dhënë. Gjitha sektorët nuk janë të kapur as sektorët, se ndryshe nuk do të kishte bujtina dhe biznese shqiptare që kanë jetuar. Po unë më them, po ti e ke domosdoshme ta bësh të leitmotivin me veten apo duhet të rekuperosh kohën e huaj? Jo, mos ka lidhje, po kam të mos i gënjë njerëz se ka lidhje shumë në televizor e shumë që kur ka qenë hera e fundit zoti Shabani që ke dhënë shembullin tënd për shembull pozitiv në media, përveç se të flasësh kundër diçkaje. Edhe unë jam kthyer, po këto më mbasi këtu. Edhe ne jemi kthyer në kohë më të vështira se sot, apo jo? Jo, jo, apo jo. Po, ka qenë më burr, prandaj në 2013. Prandaj duhet të japim kontributin tonë të bëhet pak më mirë. Shiko, ne Enver Hoxha e mbajti 45 vjet duke krahasuar me luftën. Sa ke gjithë mendosë të dëgjosh, ose dëgjosh, po evitohesh nga hetjeni. Edi, sa kam lexuar, mos e mbaj më se të dy se kemi jetuar. Por ky varianti që ta krahasojmë tani Shqipërinë me Berishën e parë para Erëson, më kupton, nuk pin më ujë mbas Berishën, me Berishën e dytë. Thelbi është këtu, thelbi është këtu. Një nga problemet që ka Shqipëria sot. Një nga problemet, e larguam pra njerëzit, e larguam pra 2013-ën do tuan kundër. Etjeni thotë që tani e sotshmja është produkti së djeshme të përgatitje për të nesërmen. Një sekondë. Pa kuma përgatitje për të nesërmen, tani po pati po Amerika pse vazhdon përgatitjet për të nesërmen. I thotë Rama njerëzve, hajdeni në Shqipëri, dakor? Hajdeni në Shqipëri, po. Tani çështja është që ata do vinë në Shqipëri
dhe do gjenë, dhe kanë ardhur, janë kthyer fëmijët, kanë shkuar, janë shkolluar, dhe janë kthyer pranë familjes, dhe kanë gjetur një shtet të kapur, më të kapur. Pra, për dash të punosh në universitetet publike, nuk futen dot sepse janë të kapura. Për dashur për të futur në sport, e është i kapur dhe ke dalë raste ku janë kërkuar para. Për dashur për të futur në administratë publike, ke njerëz që janë arrestuar sepse i merrnin punë me arkë peshku apo me gjëra të ndryshme. Pra, të njëjtën që çdo tarë, në rast se do gjejnë më keq se na ambi. Ky është problemi që ka Shqipëria, kjo është norma. Pra, Shqipëria sot vuan, shikoj se ka diçka. Zoti Xhafa këtu tha që ka vende që emigrojnë. Të gjitha vendet emigrojnë. Edhe anglezët ikin. Ky është fakt. Ky është fakt. Tani ka dy probleme. E para, që shumë shqiptarë emigrojnë po, e vërtet, në përqindje të jashtëzakonshme në raport me popullatën. Nuk e gjen një vend tjetër që ka një përqindje kaq të lartë të emigrimit. Dhe e dyta, emigrojnë si të detyruar, sepse nuk e shohin dot të ardhmen e tyre, shpresën e tyre këtu. Kjo është përgjegjësia e qeverisë. Ata ikin për eksperiencë, ikin për turizëm, ikin për arsye kulturore, por nuk ikin të detyruar. Dhe e fundit, ikin të detyruar shqiptarët, se ikin të detyruar profesionistë, nëse ti nuk e di atëherë gabuar atje. Dhe e fundit, një nga problemet që vuan Shqipëria sot është mungesa e aftësisë për ta rimarë të riun që ikën. Ikën për shkollën, vjen në Shqipëri, nuk integrohet dot më në sistem, se është kapur sistemi. Përmendi bizneset. Tregu në Shqipëri është i kapur. Ke monopole kudo që të hedhësh syt. Kudo që të hedhësh syt. Po duash të ti përmend edhe me emra, edhe mund ta bëjmë debatin bashkë ku duash për këtë. Pra, ky është thelbi. Pra, thelbi është që ne na duhet të krijojmë. Hajde nisemi, ta parësojmë fjalën. Hajde nisemi nga shembulli që jemi ne të dy. Pra, në këtë autokracinë ti e kthyer nga Oxfordi dhe je sot drejtues i një partie politike dhe nuk të ka ndaluar njëri për këtë. Unë jam kthyer nga Harvardi dhe jam sot deputet. Një sekond. Po them ka dhe vjetra të tjera të jashtë, shurëcimit kanë arritjet e tyre. Nuk besoj që jam përjashtimi dhe zoti Shabani s'duhet të besoj që është përjashtim për vete. Nuk shkon. Pra, shembull ka nga të gjitha anët. Puna është si do reagojnë. Zoti Xhafaj, nuk shkon kjo punë që ti bëjmë zhurmuesin njëri tjetrit. Thelbi asaj që po thoja, Shqipëria vuan sot, dhe këtë unë e njoh me kompetencë sepse e kam studiuar, po dhe e kam vuajtur, me që zoti Xhafa e solli shembull personal, ku kthehesh nga shkollime jashtëzakonisht mira, me një eksperiencë profesionale shumë të mirë, dhe ku shkon ke universitet të kërkojnë para për të përpara një punë publike. E para, e dyta, për shkak të angazhimit tim politik, di raste pafund, çmime pafund për të bërë infermier, për të bërë mësues, për të bërë pedagog, për të bërë shërbime publike. Ku shkojnë këto para? Ke kjo partia e cila ka integruar zotin Etienne Xhafaj. Po, në qoftë se do integrohesh te Partia Socialiste, ke shanse. Çështja është, a duhet t'i ofrojmë atyre të cilët nuk duan të integrohen ke Partia Socialiste dhe atë shkollimin, eksperiencën, know-how-un që kanë bërë jashtë, ta sillin në Shqipëri? Po pajtohen edhe të shqetësimi jot kryesor. Patjetër, të ftuarit e tjerë pajtohen sepse duhet marr gjithmonë shembulli negativ si norma e gjithçkaje. Dhe ky është në thel populizmi. Nga këto raste pa fund që ka gjetur zoti Shabani, mund të gjejë një të vetëm për atë që ka përfaqësuar të majorancës këtu. Një herë ti jetë folur për mua në 12 vite që kam në sektor publik, që mund për... Ore, hajde marrim dhe shumë. Pa, tere, unë po, se do të fokusohesh. Ata që i kam pas, i kam quar në spak. Një sekund. Unë po flasë për fenomenin. Jo, Shabani, zë bëja avokatin asë kusë. Një sekund. Ajo që po them është kjo. Ato raste... Raste tilla ekzistojnë edhe në Britani të Madhe, edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, bësh mësues me lek. Po, edhe më keq sa aq. Është kjo. Dike rastin e Stefan Blagojevic, ish guvernator i shtetit i Illinois, që kërkonte para për të bërë dikë senator në vend të Barack Obamës kur. Që ndodhin dhe këto thua. Mund të ndodhin, por nuk është shembulli. Sa unë jam pa kundër kësaj ide që po. Ne kemi një sekond, këtë po them dhe unë. Ky është përjashtimi, nuk është norma. Sepse dhe unë njoh pa fund të rinj që janë kthyer këtu, kanë provuar të bëjnë gjë më të mirë, ja kanë dalë dhe janë rekrutuar. Sot shqiptarët nuk ikin si të dëshpëruar për të punuar në sektorin e zeza. Me gomone ikin akoma atje tani. Ikin në Angli me gomone sepse në anglisht jashtë bashkimit evropian dhe ndalohet migracioni. Por pse nuk rinë në Francë nga ky dëshpërim apo në Gjermani? Sepse aty kanë mundësi të punojnë 6 muaj apo jo. Kanë marr lek borx dhe nuk i nxjerrin. Jo në mënyrë të drejtë për drejt, po përse në anglisht janë shkurt. Po për çfarë merren, më fal vetëm një sekond. Për çfarë merren para borx për të shkuar në Francë? Për të jetë më të mirë më burr. Për të paguar biletën e avionit. Për të jetë më të mirë më burr. Edhe një herë, atëherë do ta ndërtoni në Francë. Bëja pyetjen, kishte një pyetje tjetër në mos ta bëj apo jo? Vizë apo jo? S'ka nevojë të paguajnë. Ja, të gjithë Arisin. Apo në tregzi, po patjetër.